Mirë tani do të ftojë një njeri, një njeri që se si është. Kryesisht është këngëtar, por është dhe prezantues, është dhe tekst shkrues, edhe muzikë bërës, edhe etjerë etjerë. Njihet për bëmat e tij dhe për mungesën e kufive të normales. Në këtë botë anormale ku ai është kontroversial. Zonja Zotrin, mirëprisni atë që nuk është ai, por që thotë se është. Sepse ka një emër tjetër, por unë do ta them me këtë emër që thotë se është. Castro Zizo! Më plak. O plak. E, se... këtu ka qenë ulë dhe blonë, ha? Po. Ja, këtu, furitore. Një sekund t'i futëm në laf. Jo, se në basë të blonës ulë dhe Endri dhe Stefi. O, Castro. Hermal. Je me vonesë, vla. Kishte trafik normal shumë. Po orari është orar vlla dhe kur kam lënë orar unë presin publiku, presin presin kamerat, presin gjithë. Normal kishte trafik sigurisht. Edhe përvesh, nuk ti e di, unë jam korrekt. Në punë pak jam korrekt. Ti je korrekt, por prandaj po të them pse më erdhe mua vonë sepse unë po të prisja. Normal kishte shumë trafik, normal. Edhe unë kisha trafik, po erdha në kohë sepse kam emision për të bërë. Kishte trafik normal, e them ta lën se nuk është e kota. Po jo, nuk e lëmë. Po pse më bështisë ti? Kjo është batuta e shekullit. Ore. Edhe Çuni do më bëri ç'bëri, do më në një moment sa ta them ose ta them se si duket me shokët aty dhe ma tha, "Ti më bezdisë ti." Edhe më bëri kjo gjëja me Zhakun e tmeshme dhe se duas veten. Të, e, më thën drejtën në atë moment nuk ishe shumë i kthjellët. Do të thënë, nuk kushtet. Le të themi kisha pirë, po do më jo shumë, no, nuk është se ishte tek... Nuk ishte tek kaluar masa. Jo si një natë para ca ditë që ishim bashkë që... E... që... E fillu me rakije dhe kështu do ma majmë një qofte të vodë këllë e marim. E kësa kështu një qofte në tre, do kësha bi një liter rakije, të mërë shme e nasë. Kja, po nëse dhja që ti në vënd të atyre shocave përdorje nga ato kanoqet që lashin kur ishin vegjel dikur. Bidesh në një moment me vingë me gjipër, akim shumë. O, Castro, sa leke paguajt e Big Bassën dhe Visianin që të bënin këngë për ty? Nuk... Të lutën përgjigje pyetjes, ose të lutën përgjigje pyetjes? Nuk, si kam paguar, në fakt. Po që ishte kjo këngë, se ka bërë kast, ka bërë Big Bassa? Edhe Visianin? Edhe Visianin kam bërë një këngë, unë jam... Po fluturoj... Fluturoj si Castro Zizo... E, është pak aty aty, afër, po në fakt i paguaj në natyrë, Ermal. Me kleringë. Me kleringë. Shumë bukur. Jemi shumë të pasur, pasta jap një të puthur, do në Visiani vdes të përputhit e mija dhe... Po, oke, ka që kisha përgatitur për ty, Castro? Faleminderit. Faleminderit që ishe këtu me ne sot, të rëgjit mija. Faleminderit. Çudi dhe publiku, thotë që bëjnë këta janë, shmën fare. Së marrin vesh njerëz që bëhet. Me Zajminën si ke marrëdhënie ti? Mirë shumë. Zajmina është një ndër njoferat e mia edhe unë e dua shumë në fakt. E njoh që 14 vjeç. Aman më kur se unë e ndjek në Instagram. E ndjek në Instagram, po sa herë që hap faqen e Zajminës shoh. A jam vetëm? A ka njerëz vërdall nga këto shtëpisë që po më shohin? Ja, nuk është. Ja. Zaj, nuk ja. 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 Zajmina nuk hyn tek këto eksagjeruar fare, sidomos në ke shumë pjeshka vërdall që janë plak, po ka ato fustanet me ato ripat. Pastaj kur hiq opta, kur është një gjë e bukur, qoftë edhe është pak erotike, pse jo më bur? Po tash që do martohet me këtë çunin, se ka marrë seriozisht më duket. Me këtë çun më bur, se tash po e marr vesh aty. Se në fakt ka ca kohë që vetëm të flasim në njërë kështu në Instagram. Zajmina... Do martohesh? Ore... Pas e ka vaktin më burë të shi, se fejma... E ka, se erdi. A do bëhet baba, mama, duhet... Zaj do jetë një nëndë shumë e bukur, kam shtypjen, edhe shumë e mirë.
Sigurisht. Është ndër njerëzit, le të themi, në top 10 e njerëzve më të mirë shpirti, më të mirë që kam njohur në jetë. Vërtet? Në vërtet. Ja, pra Zajmina, Zajmina top 10 e shpirtrave. Toma. Nuk e kuptojnë kur. Nuk e kuptojnë kur, kur duhet të duar të rokasin. Si se kuptojnë kur, kur duhet të duar të rokasin të njerëz? Dhe ndonë si një lamë, si ashteti, dhe në aplause. Ej, ti ke prezantuar... Sa shumë leki madhë këtu më burë, unë nuk kam kështu në emisionet mija, ka që njërës, ka që... Po plak, po jemi të vëklan këtu, Santa Frankaj, të kërcet... Të kërcet 500 qa... Ore, për rogu s'kam pyta si njërë. Shkojt la, po, urdro, më pyta. Sa e ke rogu në plak? Nuk mara si lek. E ke kështu për... Shko kështu ke financa, po more ne i lek, pjap... A të gëzuar i ero plak, se... Gëzuar i ero... Kjo është një pije energjike, fatkesish pa përmbajtje alkoolike, për ty. Jo, pa, nuk është e pi gjithkohë. Jo se ti pi! Gëzuar, pra. Gëzuar. Për shumë, natën nuk pi ky, kur fle gjumë. Jo, e kanë ta, nuk e ka lënë kur fle. Jo, në fakt është kjo... është pak, është bërë pak mainstream edhe kjo gjë e pjesime, sepse nuk pi, beso mua, dhe ti njëfë shumë mirë kolegët tanë që pin me tonelata dhe unë, unë që egzagjeroj një herë në javë, për shumë dhe më ka dalami madhë. Po në fakt kanë dhe të drejtë, sepse unë kam bërë ekzibicionet i dehurqorë, do më thënë, edhe njerëzit kanë të drejtë që të thonë. Ke performuar në herë në skenë këshu i... Në këtë vënd, në plak, po më gjitha të herë, bilës maj mëndë njërë, kam qenë lushnje para pak vjetësh, vitesh asë i bje, edhe me vërtet shumë i pirë, edhe, po shumë i pirë, me dajan, se kam i dajan që du fort e kemi mardhënje, këshumë alkoholin, jemi të tre vlezër, shumë. Edhe, dalë në skenë tak, edhe, këndova këngë në parë, zdi këshu me dirë stota, me gjëra, këshu, edhe, shu, ja, i sekundë, se arrova, të heqë këtë gjupi kotë, se du se ju gjëra, dhe shkojnë dalë aty, yeah, lushja, edhe, në falësesh në orari, këshu, të gejtë, të bërë gjithë juve, që po anë, në tonë, dhe këtë, Dhe të bashkë këndoja këmë për gjimkale, për gjërë. Për bubureca me i manga. Në skenë i dopi është shumë mirë gjithmonë. Jam shumë kurios për një pytje. Kur shtrijesh për të fjetur, edhe ke haruar dritën, ndezër, që është e fika po mbulosh me organ? Po më ka hyrë frikë... Më ka hyrë frikë... Jam të këtë fjeda këto o plak, jam të këtë fjeda. Më ka hyrë frikë njërë o plak se bëri mas një gjë, edhe po mere kabli, do më dhe më duke jetuar dhe vetën, fundjave duke shkuar pak më ingarkuar, se shdo me një verë, letemi, dhe rezikoj që të digje mi gjallë, më dhe në të qohëm. Po, qohësh në jërë. Bites në një herë më ka shfëtuar dhe mace ime, duke më qohët me lupirë, se ca e ndjen dhe më shpejta aromës. Kastroja? Jo, kastra me jo. Unë ka pasi ma qohë me një zizo, në fakt. Zizo, po, në fakt. Ndërsa, ta shi, që me iku dhe jo, ka një mace me emrin... Të gjithë e njofin masha, pa e ka një emër pak delikatë, nuk mund të athem, do të. Ashtë emër jo për 18 vjesh e poshtë. E, është për 110 e si për. Do më me për këtë elitë, rrasë shpi, hajtë e mi are. O, qa emëri. Bujare ja ke fanë emër. E, bujare ka qatë. Kur e blenë bukën. Kur do? Kur e blenë bukën. Tek fura bukës. Edhe e vë këtu. Edhe ecën për në shpi. A e ha koren e bukës gjatë rrugës? Më ka marrë malin në faktë, të ne imi e i bresi imi rritur me këtët korës, që nga që dhe mami i gdi bukë dhe vite një teta e bukës. Po se edhe shokët ti bëjë mua betë hanin. E, vita jo, o lale, kush vite me djathin, kush... Po jo nuk e hasë, ta shi kemi të prera, të modë, bukën edhe... O plako, më thytë... Qësi nuk shkoj kur dhe bukë, se maj mund të të bërë. Më thytë Apo këj e tjela? Unë këj jam o plak edhe në base prandaj shpesh edhe njëherë, shpesh edhe njëherë. Njëse të njëherë njërzit shtiren të tjilë që të bëjnë interesantë edhe të kenë ndjekës, edhe që njërzit e tjerë të flasin, thonë, o, si është e Kastrozizë, e pe që i punoj aditek që e aqo, si a tha që anit ato lafet, po, si doli ati që ja bërni këtë këshu. Po shpesh për... Po ti a je vetë këshu, apo vëndet? Shpesh kjo gjëja që unë jam, shpesh më penalizon. Biles për kuriozitet, para, si që keti rutin Instagramin, Facebookun tënë, që hedhë një foto dhe bëni pyetje, më të tash. Po, po, po. Kemi më vonë ato pyetjet e tua, po. E, do më thënë edhe u bëra kuriosi, qdo artist, artist, do më si qdo njëri që ftohet edhe nëzirë në faqen tënë, dhe shof një loma aty me, a më mali, ke pi mal, nuk pi mal, mëse njërzit kanë që nuk pi mal. Dhe pashma se që ishin...
në fillim thash ti futem po i shaje, po i bëj, pastaj thash, po si e flen plak, se ato mund të jetë. Po jo, më kishe çerra, më, këta ishin kryesisht çerra, gjëra se unë nuk e kam për frikë, tani do bëj kjo pjesë e mallit. Po më plak, gjithë i kanë bëj, kanë provu, po unë kam i shprehë kështu që nëse fillon malli mbi 30 aty ke hunger, si më thon. Aty heq dot dorë. Po aty dorë edhe pasaj nuk provohet tash i malli 30 vjeç, e kupton? Është turpi madh. Dhe kur flas për malli ka për një ashash ndonjë gjë. Unë më jam gjithmonë ka një jetë që jam pro legalizimit të ashashit në Shqipëri. Do futesh me lëvizjen e Kosho Kokdhimës. Koçur mike kam, po nuk do futem me lëvizjen e Koçut, se un kam i lëvizje time. Po pra, se si ti je ngatruar dhe me ato LSI-n, ke qenë gjithmonë aktivist i LSI-s. Je me politika, do marrësh pjesë, do bësh dhe ti si Jul Deda? Jo, nuk do bëjmë si Jul Deda, me gjithë respektin edhe Julin e kemi shumë mik. Juli ka marrë një spat madhe në dorë në fakt. Jo spat, po kështu shpat. Edhe na janë mirë të bën, sepse në një vend ka mushlimin që shpesh më shumë opozitën e bën Juli sesa vetë ata që janë opozitën në politikë. Unë vazhdoj të jem mik i mirë i kupolës LSI-s, le të themi. Je akoma me Ilirin, a? Edhe po dëgjoj. Iliri, jo vetëm Iliri, Iliri, Monika, Luani, Rama, edhe shumë, që përveç faktit që unë kam miq të vjetër, janë edhe... Unë i kam miq personal, e kupton edhe... E kuptoj, po unë kam një, kështu, se po e kaloj qik biseden, që si pak private. Unë, jo se s'marrë vesh nga politika, se e di shumë njërë, po më pëlqen shumë bëjnë të naivin, sikur se kam iden se me këtë naivitetin që kryon një artist, me një artist tjetër, ndoshta edhe duke bërë, sikur nuk di gjë, nxjerr disa të vërteta që me zi i thonë këta që i din, se qa po ndodhë. Mi thuaj, si gjithë e mund. Jo, po hap një bisedë, ore çfarë bëhet me politikën? Çfarë bëjnë këta? O plak, ta janë bërë, si ishe se pari goshtu, sa ku e di unë, e shtrëmër që është bërë, unë i kam frikën... Si Rama me Metën takohen për ditë, për javë? Jo, më dhe për ditë takohen, se jo çdo takim do të bërë kështu publik. Por kam frikën, të që nuk du të gjykoj, apo të vëjgishtin të asnjë, po pa hapur dhe panik, i tutemi, kam shumë frikën e një luftë civile në Shqipëri. Më mos ja futko të shimë, mëse, a më në bërse... Të shi, lavi mi shala, mos se shpesh delë, për i shala jo, mos dali, po... Kemi dhe sezonin e dasmave, të lutëm të shetë të luftra. Njërëzit martohen më shumë në luftë. Në luftë, po. Po, edhe shpërten... Shpërten, letë lo bojmë luftë, luftë. Ti me ndoj që do bëhen... Do bëhen zjedhet, apo nuk do bëhen zjedhet? Do bëhen zjedhet, plak. Me thëmë drejtën, unë e njof edhe Edi Ramën, se e njof, do me thënë e njof. E kam njohur pak, kam bo një dy parë mua betë. Po këshu edhe Lull Bashën, sa robi mirë është Lulli. Jo më të mirë, shumë i mirë është Lulli. Nuk e kom ide, nuk e njohë fare i Lirë Metën. Si është i Lirë, mëra matë. Si është këshu si njeri këshu, kur është këshu si këshu? I Lirë i pla këshu si këshu është shumë pozitivë, është i babaxan shumë i mirë. A tregon Barsaleta? Barsaleta, kam më shumë që duhet di më shumë se ty edhe unë bashkë. Kastro, ta lemi qik politikën se edhe kur i flasim të gjera, pavarësi se bëjmë shaka, i qëjmë sa mesaje diku, aty ku duhet. Me kasketën! E mbani mënd kasketën? Me kasketën fillove këtë punën e rolit prezentusit? Që një, po, jo, Armand, unë kam njësër këtë punë e prezentusit që 13 vjeqë një televizion lokal, në këshu me radhë, pa aty me kasketën, pata një apsirë më shumë, nuk ishe prezentun slik më shumë se sa një gjysë reality show, që kam pas me Dajon, Dajon një personaj... Po, Dajo. Që ti e njef e këtë akuar. Dajon përshëndesim më shumë. Hej, Dajo. Edhe... është një projekt që nuk e kam vrarë, ishte një projekt që zgjati një vit e gjysë, dy, dhe u mora një pauzë depresioni që kisha para dy vjetësh, një vit i deprimuar kështu në lagje. Çfarë thua më burr? Po secili i ka, kam shtypën. Se ishte një moment që... Çfarë është kjo që po thuje? Ke kalu periudhë depresioni? Depresioni është kur rri po shtëpis, ke bike dhe pi vetëm raki. Nuk është se ke pikë shumë sanakse, kështu gjërash. Jo, nuk i kam, me ilaçet i kam punët shumë keqë, dhe më gjithë jetën nuk... Nuk i pëlqen ilaçet? Nuk i pëlqen ilaçet. Nuk vdes për ilaçet. Më pëlqen ato që janë kështu si jeshile, që shef kështu që janë si gogla, ka të mira janë ato. Dërsa, dhe kam i, është një keqë, dhe më kam parën për filma që paracetamoli nuk merët me gojë. Do të shtypër e futja me hondë. Kam parë për filma, do. Laj, nuk është parë që amullaj. Po qarë është? E. Qarë është? Si, po të më të shkëm për... Mos është atë vilë.
Mos është postan. Postani kam përdur për dhimit menstruale që më zënë. Atere, je shprehur keq për skenën artistike, sidomos për skenën muzikore shqiptare. Do me thënë, ke thënë që është bastarde, e tjerë, e tjerë. A ke, e ka akoma këtë mendim për... Po, shiko, unë kam edhe, jo, nuk të rishem, unë kam momente, do më dhe zgjimin më gjesin e kam shumë produktiv për në të zezë ose në të bardhë. A i zgjimin është shumë i keq për mua. Më i erët, besë, do tjetë. Ka momente që është i erët, kryesisht pozitiv shumë. Jam një, e kam gjetë vetën, kam gjetë ratin, kam gjetë komoditetin me vetën time, dhe se u zgjova një më gjesë dhe thash, mërë, kam dy fëmijë si ëngjë, kam njerëz, rrethojmë nga njerëz që më duan shumë, rrethojmë nga njerëz që mendoj 24 orë për mua dhe unë si bastard që jam, shpesh mendoj shumë herë më pak se sa ata. Dhe thash, po mirë, kam një jetë, fundja kam një jetë bukur, punoj, paguem mirë për një gjë që fundja e bëj me qef, dhe nuk jam pjesë e 95% njerëz që shkojnë në zyrë apo që urrejnë punën e tyre. Dhe thash, çfarë më duhet më gjithë ky mllëf, se që një moment që pasaj bëja vetëm armiq, i krijoja me zor armiqt, si më thon. Pastaj thash, ku të fare? Ç'është kjo idioti tash? Po krijoj një realitet timin brenda një realiteti të madh. Tash ky realiteti i madh, i mirë i keq ky është. Tash ka dy rrugë, një valizet gjërat, lëri përgjithësit që kam këtu dhe hik tash vllanon në Lulu, jeto atje, bëu surfista dhe edhe pjashash gjithë ditën ose rri këtu. Merru me njerëz që do, investo, puno, jep sa të mundesh për këtë vend dhe kputin jashtë tek tuk. Diku atje, në ndonjë cep, në një cep të gimi. Po, e më përqim shumë për që the, është një përfundim pozitiv, që i duhet besoj atyre që pokalin një periud të erët ose të pa qartë. Drita gjindet gjithmonë, plak. Gjithmonë, dritën e kemi aty, e kemi tek nëna, tek babaj, tek motra, tek vllaj, tek fëmia, që është... që unë jam, a ende si kam bërë 33 dhe më gjanë do njërë vetja si 7 vjeqarë në momenti që thëmë që mendoj vetëm për fëmijet e mije për njerëzit, por realisht këshu është. O plak, po ti mardhënet me fëmijët sike, me ti ke një djaj? Kam një djaj edhe një vajz. Edhe një vajz. Vajza bënë, për pak ditë bënë 5 vjeqë, djali bënë 11 në të torë. Këshu që... Po si, dëmën, ke, je baba autoritar, apo je si këta artistët që... Ase vrasin menin, jo, jam baba shumë konservator, mali. Pa shumë, ha? Jam shumë konservator. Edhe me djallin, për shumë djallin nuk u të zonë që të thoj një fjallë nga ato të zhargonit për dishën të pista në sytim. Kur nuk u të zonë? Të flasë në gjënë më të thjesht, më patetike. Me djallin kam një raport shumë të veçanë, që sa jam edhe baba, që jam edhe mundohen që të jem shok, parasisht që ishë ende i vogull, po fëmite soqëm janë. Dhe më djali endi si ka bërë 11 dhe është si që kemi qënë e 15, besom. Po, po, ose i zetë. Jo, ose i zetë. Por që... Po, e si shumë të. Edhe është një... Djali për mua nuk... Unë nuk gjethe fjalë për ta përshkruar dashurin që kam ndaj ati njeriu, ndaj ati fryme. Jam shumë krenar dhe them që djali dhe vajzë janë... Do më thënë, jam shumë i lumtur që Zoti më dha... Do më dhe nëse jeta ime nuk kishte kuptim, apo qëllimi im në këtë jetë, qëllimi im në këtë jetë ka qënë që të pak në deri tani për këta dy fëmijët. Mendon se a i përfundimi që the më përpara, që njeri ju duhet bëjt ndarjen edhe ta pranoj këtë jetë edhe të bëhet njeri që të... Do në këthimi drejt pozitivitetit, kanë qenë fëmijët që të kanë këthyn këtu? Pa diskutim që kanë rolin e madhë në jetën time për të këthyr, të themi në... për t'i menduar gjithë, për t'i parë gjithë atë më pozitivisht, por ju normal, shdoj që ka përshtypjen është me ciklet e veta jetësore. Me mosh, po. Êshtë edhe me mosh. Do më thonë e përjetova shumë keq, le temi, 2 javë para se të bëja 30 dhe 2 javë pasi u bëja 30. Sepse thonë kjo të kur jetë 30, 30 ati ikin me shpesh, shko 20, kur shko 20, pasi u mendoja, unë jam shumë frikat sa kishë dekjes. Jo pre faktit se i ruen, po pre faktit që nuk duhet t'ikin nga kjo botë, sepse ta thash pak me herët se ka njerëz që më duan. Ja ky biçim fytyre këtu që ka njerëz që më duan. Mund gjaj absurde. Sigurisht, jo pse ti as absurde plak ti ke gjatë të fansa. Jo, unë jam shumë i mirë. Ti as zemra vetë. Por që njerëz besoni, mendoni pozitivisht, nuk është bota ky skoter i madh që paraqitet. Është edhe më keq ndonjëherë, por mendoni pozitivisht. Ke kaluar dy martesa mbi shpatulla.
E ke kuptuar që nuk bën për këtë punë? Apo, ore, do martohesh prapë ti apo? Jam, u mendoj që familja, martesa, është ende celula baze një shoqërie moderne, sigurisht do martohem prapë. Po, ha? E po tashi? Shiko, pas se të martohesh, pjak, shko tako i erë Piro Çakon. Tako i erë se, ndoshta do ndrosh menje, do jesh kri qetë, kështu si qetë, fëmijët i ke, veten e ke. Unë në të dyja mund të gjaj ku e di unë, po të themi dy martesa, nuk jam shumë krenar për të që kështu më ka shkuar jeta, të tregojmë sinqerë, domethënë që të bëj kështu bohemin e madh apo të bëj një nga këta pseudo një nga këta aktorë të Hollywoodit, të themi, që se i kanë edhe formë të rrezikshme. Por kështu ka ardhur jeta, Ermal. Do di të them që mase e bëj edhe veten pak më të bezdisur që mase mund ta kemi rithën, por dy le të quanish gratë e mia janë në dy nënat më të mira në botë. Do më janë dy nënat që... janë dy nënat që fundja por rrisin fëmijët e mi, sigurisht edhe unë aq mundësi sa kam, fizike. E, po... dhe financiare. Kjo ndjesia e divorcit, të... si është, mërzitesh apo gëzohesh kur ndahesh? E po tani... unë jam mërzitur plak. Po gjithmonë të gjithë, rrezik të në dy raste më kanë lënë fare. Edhe unë jam mërzitur. Edhe... rrezik të. Po... po kështu nga ana financiare, si është, ti merr gruaja lekët? Kur ndahesh apo... ti merr vla, ti merr. Po kjo... me gjitha të jam shumë i lumtur që me aq me pak mundësitë mija kontriboj në familjes. O, të gjitha! O, më mbanë më të bo. Tja ke mbanë më të? Kush është kjo goca? Nuk e ti më të akë. Zemra ime, ti mbash më të këto, javën që vjenë. Janë të binjakët e tu. Shiko, tani. Një sekundë, për ta marrin vesh. Unë erdha këtu, se me zitë gjeta. Hajde mi këtu, hajde jërë të shufim, hajde një këti... E, stafi e rakita një bërë bërë. Oke, kjo. Jo raki, por... me zi heci, jam në javën e fundit. Më falë, hajde zonjush, zonj. Zonjush, se... zonjush, urime njerë për... Do e bëm dasmën në pasi të lindim. Atere... Shparë dasmën në zonjë. O pjak, fa... Unë nuk kam para, si e një shqitime. Ska gjë, do më shofë është ta një për ti. Shiko, erdha të them që ke disa dëtyra duke filluar që nesër... O zemër, për kur, do më dhe kur, këtë mua betë? Ua, unë jam muaj në nëndë. Do të shtrojmë spital nesër. Do marrë lëlela. Shiko, tani më dëgjo me vëmëndje. S'kam një cigare, më të ndisha. Ku me që cigare, me që cigare, jemi fëmimi aty qërë. Po që cigare, thua, po neve ngellëm... Ku ngellëm? Duke pije, duke... Me sa duket ka strok të pëndod një gjë, do me thënë, këj fëmi që po vjen në jetë... Janë dy. Që kanë dy, më të fëmi. Dy fëmi. Ti duhet të fidosh punën, plak. Punën e katërt. Dhe gjë... Unë... kam disa... Zemra, e para njërë që duhet bëjmë analiza dhe dyta, unë nuk jam nga këta që shko një natë dhe... Okej, e bëse dojmë pasi të bimë. Pasa një si ty më bajtë në, Zemra... Ej, okej, ti duke se dhe martohesh prapt? E, jo më duke se jo, ma... Ma duke se po! Jo! A martohet të zëndatë? Mirë, zonjë, si thoni si kur të zënjush, si kur ta zgjidhim më vonë të mbasi... Jo, për i se kam për t'i dhëmë t'ita gjyra. Je, okej. Nesër, spital privat. Bas spitali dua lullet të këdoma orkide të bardha. Okej? Pastaj fillojnë dhe tyrat më të rëndësishme. Shtëpin, do rrisë dhe kalamajtu. O, shpin, plak.
Një rrogë mujore. Një rrogë mujore, plak. Po, një rrogë të lartë mujore, okay. Se janë dy. Jam dhe unë tre, po s'ka problem. Okay. Në i makinë këshu që ti qojnë shkollë. O, dhe makinë. Dhe do mami. Okay, se po imam shumë. Dhe e fundit fare, aman të më heqësh veç edhe kafet me cigare, të lutem. Edhe kafe cigare, për mami. Se nuk pëllë me urthin si ke qënë. Zonjë, falindirë, zonjush, falindirë që ishe këtu me ne sot. Castro, do të apresim më vonë. Falindirë shumë. Falindirë shumë, shumë. Tjak. Me. E. Ok, qëtëso, është një aktore. Është një aktore, nuk e vërtet. Jo, po nuk jam e vërtet kështu që shkoj një natë, se çfarë jam unë? Ej, po duhet të shfrytëzojmë një natë edhe ikë? Ej, po duhet të jetë të mëshme kjo ndjesi që të të vi dikush dhe thotë. U se ka provuar. Ma atë më në parë 9 muajsh, kur në makinë, mra, telefoni. Fëmijët edhe kur... Fëmijët është begatia me madhe një jetë, unë jam për shumë personalisht, jam kundur divorci, vetëm në rrash se duhet pa tjetër në gjë fizike, por edhe një fëmi këshu i ardhur në këto formë, nuk jam shumë konservator, parasi që një gjaj shumë... Edhe një fëmi të ashtë i ardhur nga i dërmim në i banjo të një lokali, para 9 muajsh nuk... Jo, është e të meshme. Me këtë nuk po them që me këtë isha para 9 muajsh të i banjo lokali, po... Mos ta banalizojmë situatën. Ndjekim që me të njëzit për Castro Zizën dhe këtemi. Kush ka ndikuar më shumë prej të dyve në zgjedhjen e presidentit? Clevis Bega apo Castro Zizo? Ndoshta jo drejt për drejt, por në mënyrë indirekte. Asë në lidhje nuk kanë, sepse nuk është janë politikanë dhe dhe në qatë. Asë në parë lidhje nuk kanë. Asë njeri prej të dyve. Castro është këngëtar, kurse ai tjetri është një personazh tjetër. Kush është ky Castro Zizo, senjor? Si kalove? Mirë. Mirë, shoku në pas e pak turpshëm. Pak më vonë do të takoj Castro Zizon, që ti them? Për, je këngëtar i mirë, thuj, e në thuj që ti ndroj qika të levizet kur të kërceje. Po pëse më pëstise ti, por, ule me kokull aty edhe hek, o të hek! Idiot! Jash. Fala Boni. Kush është ky? Ja gusht. Pa të ha e mërgjyrë. A i të ha. Fuj ka thënë e shpëtërënit hangë shasënë në kashë. Baj se dhe? Po. Shnet të dhe. Nuk e di. A me më pyti mu. Nuk e di, qa mund të to ashtë Castro Zizos? Do kënosh do një e shqipë. Ikë pasat! A e shikon, e shikon apo jo? Ore, tani... Mi, përgjësisht, a hajtë ma. Djetë që ti e qefli i jetës së qefeve, ta si, vazhdojnë me të njëtë një ritëm apo ke rënë? Po, edhe kam rënë, plak. Ke rënë i qikë. E kam rënë. Që ta dini ju jeta e qefit Castro, se ne kemi vite që një jemi që kur ishim 14 vjeqë, a 15 vjeqë një shka atyre, që në kone liceut. E, më të zbëri në dushën, zbëri firë. Është Castro në ato vitet e para të muzikë, kur muzika moderne po kryoje, që ishim të Top Albana Radio, kishte këtë grupin Too Far me atë këngën, ja ke fut kot, plako, ja ke fut kot, plako. Në bëjtë pëndë, ja ke fut kot, plako. E Castro Zizo ka këndua me grupin Too Far. Edhe... Hej, po ishte revolucion për... Kon për muzikën në atë moment. Genti Lako ishte kompozitori. Genti Lako ka qenë kompozitori, producenti kësaj këngë. I këngës dhe gjithë albumit Too Far. I madh Genti. Genti është një ndër kompozitorë më të mirë, përveç faktë që unë kam shumë shok tashmë gati 20 vjetë, një ndër kompozitorë më të mirë dhe dhe timi shumë kërnarë që kemi të tildë njerës në Shqipërin. E... Por... Nuk do... Ti di shumë mirë se ne
Ne jemi pak, edhe jemi të vjetër më pak, domethënë jemi të ri, po jemi shumë të vjetër. Ore, kuptoj, unë më duket vetë kur mendoj domethënë për vitet 2003 kështu, më duket vetë ai lasht, shumë i lasht. E, po. Domethënë ka njerëz, unë kam njerëz që shkojnë për lokale këtu, dëgjoj këngë në gjinkalla se më çojnë në Insta direkt, por shumë që ua sa këngë burgë reja. Këngë ka 10 vjet. Reja. Është ky brezi. Reja para 10 vjetave. Po duhet ta them këtë pa Tan Hoxhën, pa të ndjerin Tan Hoxha nuk do të ishte projekti i Tufarve sigurisht ai njerëz që dha një dorë shumë të fortë. Edhe muzikë moderne. Po është bërë, le të themi, është bërë një revolucion. E, po si ishte ajo kënga, ja ke fut kot, ja ke fut kot plako. Jo vut, jo vut, jo vut, jo vut, jo vut. Ai Sinani plak, është Sinani aty tani. Ky zot është Sinani. Sinan Hoxha është ky. Ky zot është Sinan Hoxha. Jo vut, jo vut. Është Sinani plak edhe Marifete që bote Ballac Genti Lako. Po. Po Sinani ku e vë dorën Sinani Çelulja më bën. Ka këtë. Si nano na merr në një koncert këtu. Si nano, ti nuk e ke sel, si nano. Se është pajtuar me Seldin tani u. Po nuk është se kanë qenë njerëz zonë jo, edhe në Dasëm ishte Seldi aty. Jo, po u ndan një farë kohë, nuk shkonim në koncerte bashkë. Tashi shkojnë. Tashi në një këngë të re me këto insekte do bësh ti apo apo e ke lënë fare? Në fakt më kanë kënduar gjithmonë jo gjinkalla, jo meri mangave, le të themi, sepse i këndoj gjithmonë fobive të mia, këto i kam fobi, le të themi, por ka këngë të reja, po, edhe për insektet. Për verën, po, unë jam marrë me insektet dhe me kafshët. E fundit është një projekt me Veli, me Vin Velin, Maca, dhe po do ketë këngë për qenër, për gjërat, më gjatë gjithë verën. Me DJ Vinin, DJ Vin Velin. Vin Velin, po. Po, do, po bërë një këngë tani, ja? Një e bëmë, sa pa lami projektin Maca. Maca? Që ti kus ma publikove në Facebookun të? Ja, tani direkt. Nuk i përkas më vetës. Ore, po ti ke me vërteta 2 milion njerëz aty që të ndjekin? Po, 2 milion 87.000. E kam me vërtetë? Yes, sir. Nuk është e blen? Jo, më burë, po që duje? E, si do ishte... Atere, po sikur të bëjmë një këshu një provneve. Të këndojmë në i këngë të noizit, për shembull, ose të stresit, po të këndojmë në një version tjetër. Në një version, për shembull, zgjidhni i këngë të noizit, për shembull. Po, këtu me Tironën që ka bëllë është plako, me që ka dhe plako, dhe ullja ka fullë plako, dikur ve lidhë me plako. Mindi së Tironën që a bone më plako, na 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 na. Unë ka dhivë në në shumë... Dois, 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 greqisht, noizi që këndon greqisht. Ne, ne, noizi! Noizi! Kolo pa që më tosëm, a... E peleta tonë se ma kele ma tefa. Me që ka la moqë më kolo më toqo. Me që ka la moqë më tolo më koqo. What a... Me kele ma tele ma pele pe poqë. E, po kinesëshe, si mund tjetë. Kinesëshe, noizi. Noizi! Në e zi hung? Moj të hu një hëndër hi një hu. U një hamën hi në hui. U më një hamën hi në me hu. Me hëndër do hu një të një mu hu. O që ha të kri së hu së hu. Pi se ne jemi mjeshtrat të improvizimit. Do këndëmi e atë... Kërja bëra, në fundin duke se që dori një... Që dori më plakë? Jo me jo ishte i koltuku. Më ndohë. E, po stresi plakë. Qa këngë mund t'i bëjmë stresi? Qa ka stresi? Italisht. Lambon, prit. Po. Ka gjami i një lambo. Po prit, gjami si tonë... Si tonë gjami. Vetro. Vetro. Tal veto di un lambo. Tu mi dici superstar. Dal vetro di un Lambo, tu mi dici superstar, superstar, superstar. E, chi se con... No, è zero! Io ho stietro, io ho più stressi! E, brega, gattesco! By the way, per shëndes
se forta, kam pas me një tjetër gjithmonë në mes asaj gjës, pavarësisht që di që janë ul pushkët, si më thënë. Po janë pajtu tash. Unë me Rigelsin le të themi kam pas fatin që të punoj, kam qenë le të themi promotori i atij që shtyva, po, në albumin e parë ti, mbi 11 vjet përpara. Gjithashtu edhe me Arkimedin kam punuar, kështu që të dy me stresin, me mua, se këto të emrat e vërtetë unë i them, me Noizin, me stresin. Një përshëndetje të dyve të shumë, mase njerëzit i njohim. Njerëzit i njohim nga zhurmët që bëjnë, por pa diskutim që janë të dy shumë çuna me botë edhe të mirë. Jo mos është puna aty. Në fakt kishte sa kohë, sa më bën një vit që kam aty shekun aty dhe doja ta ndroja. Mm-hmm. Se çfarë është bër? Çfarë është bër më kur? Hyjsh on dollap edhe që aty dup, futesh në dyshek. Futesh bën në dyshek apo? Krevat. Mirë, jemi gati për pyetjet nga Facebooku. Niki Beja thot, trurin e ke lëmsh, kur flet lëmsh prapi bën, të duket sikur ndonjëherë nuk të kupton asnjë njeri në botë. E para trurin se kam lëmsh fare, kam shumë të pastër e qartë, por po më duk kam shumë merë momente, kam që asnjë njeri s'më kupton edhe aty janë momente që më nervozohem, le të themi. Po mirë, po fundi kjo është bota. Daniela thot, Ela, a mendon se të shtua fama kur ti përdore shprehen ule kokën aty ose hik? Duke kam vujtur njëherë të për famë, thënë drejtën, pavarësisht që kjo shprehje u bë shumë virale, kjo shprehje unë kam qenë në debat me Zhakun këtu në 2000, domethënë kam mbi 6 vjet tek Çani. Nuk e di se si rierdhi kështu sërish domethënë këtë vit, nuk më mendoj fare, okay. Po nuk më intereson. Erdi Latifi thot, çao bëm atë librin e Ludmillës, apo që kur bëret atu bulkthin, Ludmilla shtektoi. Ludmilla, libri i Ludmillës është mbyllur, Ludmilla story, thjesht po pres më japi lekë të plota shtëpia botuese. Se fundi ka dhënë akoma? Nuk i kam marrë të plota, kështu që domethënë okay. Mos bëni kur një punë nëse s'merrni lekët më parë. Kesh. Ervin Hysa i thot, Kastro, a je krenar që je shqiptar, veç fol të vërtetën nga që shpesh për realitetin shqiptar? Jam shumë krenar që jam shqiptar, sigurisht kam edhe momente të mia që se nuk janë shqiptarët këta më të mirët në botë, ta dish këtë gjën. Mm-hmm. Edhe dim, po të paktën mos ta shprehim, sepse u bë një pul një shqiponjë kjo gjëja, që edhe shqiponja kemi u bë virale, sepse ne na mungon të kjo gjëja. Këtu unë kam ato konceptin tim, pasaj, që pse Skënderbeu sa që ndronë, sa faktikësh apo jo, sepse ne ishe një popull i shpërndar, shqiptari është këshu u plak, që mos shpërndarëm dhe unë, dy shqiptarë, ku do shkojmë këtu, thonë. Po, këtu. Kjo, do më të nasirë nuk janë i mëndje, jam shumë krenarë që janë shqiptarë, sigurisht ka, si, shqiptari ka dhe mangësit e veta pa fund, ta dish. Emanuela Marku, a ke dhuruar ndonjëherë gjak? Jo, nuk kam dhuruar. Po pse më Kastro? Apo kishe frikë se të bëshin analizat? Jo. Edhe gjenin e i gjë aty në gjakun tënd. Ja, analizat në fakt unë jam shumë të thash frikacak nga kjo anë çdo 6 muaj i ke bëj sepse më asnjë gotë ver më shumë frika e negocien e gjë. Kështu që jam shumë i pastër, mirë. Okej. Klevis Korbi thotë, pse gjithmonë zgjedh titujt të çuditshëm këngësh? Po nuk i zgjedh, janë derivojnë vetë nga teksti, domethënë nga koncepti, nga logjika, kështu që. Si janë shumë çuditshëm të drejtën. Marcel Lufi thot, përqendrohesh dot kur lidh këpucët apo bezdisesh? Bezdisesh, pyetje më kështu spesë. Nuk i lidh fare, mbaj kështu një të lidhur. Po ka filluar të më le barku më plak me lidh këpucët, kjo më. Pa, un kam përshëndosh në barku shumë plak. Mos shive çfarë lopë që jam bëu. Po me vërtet është shumë e vështirë shtitë. Merr me lidh pucët plak. Un vdes për ato pucët. Po edhe veshë çorape. Di sot mëngjes jam kurrë veshë këtu në vita, se nuk kam smar me çorape. Si lidh dot? Jo, kam tani po. Mi veshin. Veshin skenaristët. Veshin skenaristët çorape. Atëre, Griselda Koxha i dy thot, kur ikën një herë tjetri, pse duhet iki për herë të dytë? Çfarë është kjo më po? Njerëzit janë gjithmonë në ike, interesante edhe kjo lojë e fjalëve. Ke kisha aty, kisha perla kisha aty ajo. Merkaj Milkel thot, kur do ta mbledhësh kosherën? Se din çka kuptimi ka, po unë gjithmonë kam folera, jo koshere.
Erion Sopiani thot, Castro, s'kam pyetje vetëm duhet me thënë se je i madh plako. Ja, faleminderit. Ja, kështu që. Respekt. Claudio Profka thot, ku e gjen frymëzimin që bën këto këngët kaq kuptim plota? Kuptim plota. Kudo plak, kudo. Njeriu është një edhe njeriu më i rëndom të pamje të parë është një burim i shpellë xhevahirash. Çekon. Këto ishin pyetjet nga Facebooku. Castro, tani, aty ke çani, kur shkon ti, e bëni me lafe që ti tregosh agresiv, se sot s'mu duke aq e burr. Do në sot u duke njeri, një njeri i bardh, me plumba, me paqe, me pozitivitet, më duke të mamë një baba shëmbullor. Si është vënd, po edhe nuk është edhe si jamë, po... Si është vendi, bëhet ku vendi, ëh? Do të thënë, Çani ka qejf njerëzit, kështu që bën. Po jo ka qejf, po ai edhe më shtyn tani. Ku më shtyhet në një moment që unë ta acarosh apo vezdisesh atë? Po mirë pra. Mirë pra, okay. Me që po flet kështu. Ëh, le të vi i ftuari i radhës. Hapi dritë! Arlindi! Hey! Jago! Një sekundë, një sekundë. Okej! Baj pak dritat hapur! Jako, atëre, Arlind, po. Mi se erdhe në studion time, me thënë drejten, unë kam, ashtë i studio ime më duket pak si zonë e lirë këtu, sepse vetëm Ariani më ngonë, pro marë për si për ta zëvëndsoj unë për një moment. Unë e stisa këtë takim, Castro, sepse më duket si kur ti ke bërë një padrejtësi për këtë djallë. Jo tani, Arlind, jo tani. Më duke si kërë bërë një padrejtësi për këtë djallë, sepse ky artist i vërtet, nga këto memet që kam pa tani që bëjnë këto pseudo faqet, po është shprehja i momenti, pse mu mërzit e ti, tashi, a mund të sjeroj unë këtë momentin? Po, më plak, pa tjetër, pavarësisht që ne jemi takuar edhe më herët, jo, që njërës nuk e ti. E di që jesë sjeruar, orë po, mund të leshke karikja fakt... ime? Në fakt, për memot edhe për gjithë që janë në qarkullim, për te i faktit që... Nuk është e Arlind, nuk më japë një thikë në qafa këtë jo, jo. Për te i faktit që unë Arlind e njohë prej shumë vitesh, kam shumë respekt për artin e vetë, shumë njërës mase nuk e kuptojnë dhe keq kuptojnë. A i është një moment që mase jam i detyruar që t'i kërkoj një ndjes publike, pa diskutim. Jo për ato të parat, po për... E shikon! Sepse, jo, do t'i meritoni të gjitha, po deri në momenti që unë thjesht e keq kuptova, me ndohë sikur qesh më tha për fëmijët e mi, që sikur që ka më shenjë. Po pra, ishte ajo që tha më për para që atë ditë ti nuk ishe shumë i kthjellët, nga gjendja... Të dy, nuk është Arlindi ka qenë fort... Shqita që nëse a i fajnë Arlindi, se Arlindi s'kishte fajnë. Jo, se a i fajnë, po të dy kemi qenë t'abin e i gotë verë. Ne kalim publicitet edhe vazhdojmë emisionin në basë publicitetit me ty. Publicitet, thëmë. Ishte Castro Zizo, do këthemi me Arlindin në basë publicitetit!